përshka këtë të ritmit, po. Se gash, naracioni i Kurdit ishte në vend, në këtë nuk situat? Ishte vetëm, nuk ishte vetëm naracioni i Kurdit. Gjithmonë ka vend për përmisime dhe ka vend për që ti me shvizu qatë momentum në CNN, po tash kur t'i pri Kurti, dush më konë me avon akun edhe me të tjere, se Kurti s'ka pik pi qelit, as ka më konë gjatë të në mund të tjere, adin kam pagu me miliona me dojnë CNN, reklam koti me t'ba aty, i janë geto pens, kjo e thirë, jo be unë e kum dojnë pas një cent, gash, në CNN pas një cent kum dojnë, se konë kryministë, Natyrisht, po çka po duhet të ndërlidh me kontekstin e kësaj. Dalja dhe Folma me Zot Tult, Meridvan se jemi duke dëgjuar i Zotit Kurti, kryeministit Kurti, edhe i generalit Clark. Në ato që kam rita unë me po, edhe me atë sa unë e s'kuptojnë është asa rita që pas ka këqyrë, këna këqyrë orët njëjtë, se do në basë 11 e gjyëzve e këqyra. Ja, s'ka shtë të unë e pash live. Nuk mu dok diçka edhe mu dok jashtë zakonisht, jashtë natyrës se Kristian Amanpour si ka gogja hartok situatat edhe intervistat, që është e vërteta. Edhe ishte me dimi zhurtohë nga shmerë në Obaja në qapo me to. Do në këtu në kretë këtë vijen... Shqipe kur vejen që në përshkyp të Obaja në sakrion hartën... Kretë këtë vijen e në dimi... Në Balkan. Kina po, e patëm edhe shkrimin në Financial Times. E kemi edhe qëndrimin e plot të tjerve. Vija dhe naracioni i Clarkut, generalit Clark. Vija dhe naracioni, vija logjike e menduarit edhe të shprehunit të kryeministit Kurti, janë me realitetin, në përputhje me ato me kënd kemi të bëjmë. E kemi një Serbi hegemone me cilën ti, ose duesh me rajt, me shku në Washington, me i taku biznesmenet ma sukseshëm botnor, e mi thonë, there is no war in Kosovo, we are peaceful, Serbia is democratic. Ose duesh me kalzu të drejten. Nuk ka paqe në Kosovë, se nuk ka... Paqe në Kosovë, nuk ka... Qysh bërë paqe, ja ka paqe në Kosovë, ja s'ka kukun. Lapsus lingua. Lapsus lingua ke. Nuk ka rezik për luft me Serbinë, sepse Serbia është hegemone. A kam qefu në mi dhonë miliardat inekzistence dullës, atër që ke kam një pru 12 miliardës... Kanë qenë dullës ato, kanë qenë paralajmërime amerikanë. Po dhe gazetarë që shtojë patinon në forën të... Jo, ku ka qenë atje? A erdhen? Riti ka qenë? A erdhen? A i ka paralajmëruar miliardat të Abdullah Hoti apo Amerika? Po dhe krenili qaj, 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 po dhe me titullin Shteti Evropian i cili luan që, më thamë në tutje fjallën e ndotur se jemi para 12-ve, me Evropën, Amerikën, Kinën dhe Rusinë, për Serbin e ka fjallës, shkrimi Financial Times, ja dush me lujt me të gjithë me bëha i gare, që tha dhe Clarku, që tha dhe General Clarku, me Caku një bo me full, që tha dhe General Clarku, konspiracion të talbe, që gjemi maj madhi Republikës Kosovës që s'ko kontrol institucionale, shefat e institucioneve kanon konspiracion, që kjo problemi Kosovës, problemi Kosovë që që nuk randit demokratik përshkak se lider përshkak se lider institucional tete lider institucional përshirë dhe kitzojen që është ashtë në Amerik dhe risën kanë ro nivel të cakos Albini, Glauku dhe Vjosa jonë që jaj cako që ko amin faldi se spjati pa dosh me fy personalisht por ju në ronë konspiracion ose aj slamniku i gjilon qitajon për arsye se lider nërmaj të një shteti të cilet e din qka o shteti qka o institucioni që shmbërët institucioni interesi nacional edhe diplomatia nuk dorin hapun me fol asë edhe ku të apon një hile përëndim ose alatyt por kanë ka kanole tjera me cilat komunikojnë. E jo me dojnë me thonë, ti naiv, ti budal, ti i ashpër, ti me Serbin, kush është aleoti maj madhë sot që e kam bëjt Kurti edhe vetë vendosja në Facebook në Francë, me Lenqon, i cili dy rost e ka sulmu Amerikën, NATO-n edhe Republikën e Kosovës. Edhe ka unë, Kosovë o shtetë imaginarë, aleoti maj ngushtë e Albin Kurtit, që kjo ndikim e rëzot një. Që të du të me thonë publiku me dit, me koni në vështu në botë, me koni në vështu në botë. Kjo qëndronë, me koni në vështu në botë,
Zoti Kurti, që të dhune. Se përshë që ti po ki pak qef me ullë të tunin, edhe mus me hinë të nërshë me qeveri. Po dhuma, Zoti Berisha me kondur të rështu me forëtë në të komptove Kryeministri Republikës. A i bje Kryeministri Republikës, kur ka dalë në përkrajët të majtës franceze, është rështuar kundër Le Penit. Qa ko lidhje, qa dim na pu Le Penit, qa ka bo Le Penit ku në Kosovës, fal, qa ka bo Le Penit ku në Kosovës? Ska qenë në mundësi, ska qenë në mundësi. Qa po bo zonja Meloni që e kanë shohë këjtë Shqiptarëve? Tani Meloni edhe Le Penit janë dy historjet ndryshme. Jo, nuk janë ndryshme. Ja, ndryshme. Jo, jo, realisht, ato qa për të ndonë atë bitkulti, jo në njëjtë afo, në fashiste. Po jo. Qpo ku vetë vendosë, a qështu i ka qujtë? Më fali zotis ati, ku qështu i ka qujtë? Kur s'kemi interesa. Jo, më falë kushtim, une nuk po du me i dollë se une në politikat e mdo.